Gjatë fushatës elektorale, kryebashkiaku Erion Veliaj bëri edhe një takim me patronazhistët e rilindjes në mjediset e resortit Lafatoria Agrofarm, pus liqenit të Farkës ku tha. Të bindim njerëzit të mos japin asnjë vot për LSI-n, parti SHPK-n e presidentit të sfurqeve të zonjës që ka vilë me 12 banjo. Çudia është se ky resort tek Diga e liqenit të Farkës ku Lali Eri bëri thirrje për të mos votuar kandidatët dhe partinë e çiftit Ajdutëve Ilir Meta e Monika Kryemadhi, është në pronësi të Altin Telo Kaziaj, aktualisht drejtori juridik i LSI. Madje që shpreh krijimi të KQZ së re, edhe gjatë fushatës kur resorti i tij Lafatoria Agrofarm përdorej për fushatën e Lali Erit kundër partisë së familjes presidenciale, e deri sot pronari Altin Kaziaj është përfaqësuesi i LSI në KQZ. Në KQZ, drejtori juridik i LSI dhe pronari i resortit baze fushatës elektorale të Lali Erit ka një muaj që po lufton egërsisht për të vërtetuar blerje vjedhjen e votave të LSI edhe në Tiranë. Ndërsa për çudi, paçka se shefi juridik i LSI-s në KQZ Altin Kaziaj e akuzon për blerje e vjedhje votash, Lali Eri po i bën reklamën e biznesit të resort Lafatoria Agrofarm Farka në faqen zyrtare të Bashkisë Tiranë. Kjo është e vetmja reklam si profil hyrës në faqen zyrtare të Bashkisë që Lali Eri po e bën me emrin e tij si kryebashkiak, shoqëruar me foto, tekst e video në rrjetet sociale të Bashkisë Tiranë. Nisur prej faktit se Lali Eri nuk bën propagandë në erë pa qëllim, është indicie se një interes i fortë lidh me resort Lafatoria Agrofarm Farka. Ndryshe nuk do ta bënte promovimin e tij me kaq përkushtim, duke vendosur edhe emër e telefon të pronarit, zyrtari LSI. Dyshimi për interesat e Lali Erit në këtë biznes shtohet kur mëson se për gjelbërimin e parkut të resortit privat të zyrtarit Kaziaj të LSI, Bashkia Tiranë ka paguar 320.000 euro si mbështetje biznesi, pa llogaritur 200 pemë të mbjella në zonën pranë. Ndërsa provë për dyshim interesash të Lali Erit dhe indicie tjetër për hetim gaspak, është ndërtimi i këtij resorti në digën e liqenit Fark, së pari sepse nuk ka leje ndërtimi nga Bashkia e KKT, dhe së dyti sepse ligji ndalon ndërtimet me dhe pa leje në digat e liqeneve. Kujtojmë se Altin Telo Kaziaj nga Berati, vetëm 5 ditë pas kthimit nga emigracioni 10 vite në Itali, 2002-2012, u emërua drejtori administratës në posta shqiptare gjatë pushtetit PDLSI në vitin 2017, kur Rama Meta e prishën pazarin e 1 prilli 2013. Altin Kaziaj braktisi LSI-n për të mbajtur postin në posta dhe me ndërmjetësim të familjarit të tij, deputetit Fadil Nasufi, u kandidua për deputet të PS-s në Durrës. Ndërsa para një viti, braktisi PS-n e u rikthye përsëri në LSI, ku bë shef juridik i partisë, ndërsa në muajin janar u emëruar përfaqësues i saj në KQZ. Mirpo Kaziaj i LSI ka sikletin se nuk po gjen dot kartonin e diplomës jurist dhe nuk mban mend në cilin universitet të Italisë ka kryer studimet, ndërsa dokumentin ekspert ndërmjetësues i Ministrisë së Drejtësisë dhe licencën avokat i ka. Do ta ndihmojnë, ti kujtohet universiteti ku thotë se është diplomuar dhe punët që ka bërë 10 vite në Itali. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.